Autoritetet ligjzbatuese janë një betejë të përhershme me trafikantët, që sofistikojnë metodat për t'ia hedhur drejtësisë. Forma tradicionale po i lë vendin strategjive të reja të transportit, që shpesh realizohen në undën e autoriteteve dhe madje me infrastrukturë shtetërore. Vitet e fundit, trafikantët po përpiqen të shfrytëzojnë postat shtetërore dhe ato private. Trafikantët që përdorin duart e të tjerëve përmes postave dhe kurthet e ngarkesave me autobus të linjave ndërkombëtare. Nga mashtrimi të rinjve online te grupet e organizuar ndërkombëtar. Përballë një veprimtarie kriminale, veprojnë hetuesit. Antiligji synon të rinovojë metoda drejt skemave të pabesueshme edhe nga ushtarët e ligjit. Ky është kurthi i pistave të pamundura që trafikantët ndjekin. Kanale transporti, të cilat duken të vështirë. Trafiku i drogës përmes agjensive postare konsiderohet i tillë. Disa raste të zbuluara nga autoritetet kanë nxjerrë në sipërfaqe një fenomen. Aty, hetuesit dyshojnë më së paku për vetë natyrën e transportit dhe kalimin e pakove nga njëra dorë në tjetrën. Shpesh, përpjekjet e trafikantëve janë thjesht test për çeljen në një rrugë të re. Jemi para një testimi të situatës, pra duke sjell një herë dhe duke provuar nëse kalon apo jo një send i palishëm i cili mund të jetë një vlerë të pakonsiderueshme, vetëm për të testuar sistemin. Në 22 nëntor të vitit 2010, një operacion policor antidrog bëri mjaft buja së kohe. Më tepër se sa për masat e operacionit, vëmendje troqi metoda e transportit. Në aeroportin e Rinasit bërriti një pako e dyshimt përmes një agjencie postare nga Panamaja. Në operacionin antidrog ishte përfshirë DEA amerikane, Prokuroria antimafjes në Rom dhe Prokuroria britanike. Pakoja ishte zbuluar pikërisht nga njësia elit antidrog në SBA, DEA, në aeroportin e Miamit. Dërgesa postare me lëndë narkotike ishte identifikuar nga autoritetet amerikane të doganës dhe mbrojtjes së kufirit në aeroportin ndërkombëtar të Miamit në SBA. Me qëllim identifikimin dhe kapjen e personave të implikuar në këtë veprimtari, autoritetet gjyqësore amerikane kishin lejuar kalimin e pakos me lëndë narkotike dhe dorëzimin e saj të kontrolluar në destinacionin e nisur. Lënda narkotike prej 1 kilogram kokain ishte futur brenda një pakoje së bashku me një motorino veture. Gjykata e krimeve të rënda dënoi shtetasit Armand Gavelli, Daniel Shima, Ilia Xodze dhe Arben Uku. Operacioni zbuloi një metodë të zgjuar të trafikantëve. Si porositës të lëndës narkotike, gjykata dënoi shtetasit Armand Gavelli, një personazh mjaft i njohur nga Berati, dhe Daniel Shima, alias Adnan Shelqizi. Pakoja me kokain ishte marrë në dorëzim nga shtetasit Ilia Xodze dhe Arben Uku. Sipas prokurorisë, ata ishin dërguar nga Gavelli dhe Shima. Pak a shumë, skema është e njëjtë edhe me rastet që pasuan vitet në vijim. Porositësit e vërtet asnjëherë nuk paraqiteshin vetë. Të 4 personat e dënuar për këtë dosje të bujshme ishin vënë nën përgjigje prej ditësh. Në bisedat mes tyre, binin në sy komunikimet për pakon që prisnin. Një tentative njëjtë trafiku nga Peruja dështoi edhe në vitin 2013. Kjo rrugë transporti thuajse ishte haruar, pasi nuk konsiderohej sigurt për trafikantët. Ka edhe nga Shqipëria dërgesa, nuk është se këto kanë munguar. Edhe Shqipëria ka dërguar dhe mund ta përdorin këtë lloj aplikimi qoftë brenda vendit, ndërmjet qyteteve me njëra tjetrën pa u ekspozuar në mjete dhe në njerëz. Këto janë rrugë të cilat nuk e kanë kohën e tyre të gjatë, por ekzistojnë për një kohë të shkurtër. Plot 10 vite më vonë, por mendoi se ai skenari ishte harruar, u zbulua se transporti drogës përmes postës ishte riaktivizuar. Në 15 gusht të vitit 2022, sektori i narkotikëve në polici sinjalizohet nga filiali i qendrës tranzit në Vlorë i postës shqiptare për 2 pako të dyshimta që kishin bërritur nga Britania e Madhe. Nga skanimi i këtyre pakove janë konstatuar elemente dyshimt dhe me erë karakteristike si ajo e lëndës narkotike e dyshuar cannabis sativa.
Gjithashtu është administruar edhe proces verbali i mbajtur nga punonjësi i zyrës së postës, ku është pasqyruar se pas kalimit të skanerit është vlerësuar element i dyshimt. Pakot me peshë të përgjithshme 1.5 kg ishin postuar sipas përshkrimit lodra për fëmijë. Dërguesi ishte një shtetas që kishte dhënë identitetin Alari Aderajo, si shihet në materialet e dosjes hetimore. Pakot kishin 2 adresa të ndryshme pritse në qytetin e Durrësit, ku ishin vënë identitetet të rreme të 2 personave. Në rastet të cilet janë bërë dhe publike janë finalizuar, në të gjitha rastet marrësi i objektit ka qenë i ndryshëm nga emri i vendosur mbi kartelën e të objektit postar. Në të gjitha këto raste, prokurori për secilin nga rast ka vendosur të realizojë dorëzim kontrolluar, duke ditur edhe dyshimet, hetimet e tyre. Pakot u transportua në pikën e postës shqiptare, në rrugën Pavarësia, në zonën e plazhit në Durrës, ku qëndronin në pritje forcat operacionale. Këto janë imazhet e pakove që u ruajtën në gjendjen e tyre derisa u bë dorëzimi kontrolluar. Ato u tërhoqën nga një shtetas i mitur, i vënë në pranga me inicialet DSH 17 vjeç. Te kutia me mbishkrim emrin Armir Cena, gjendeshin edhe lodra për fëmijë e sende të ndryshme. Pesha e lëndës, e dyshuar si narkotike, në njërin pako ishte 116 gram dhe në pakon tjetër 220 gram lëndë narkotike e dyshuar kanabis sativa. Adoleshendi arrestuar, identitetin e të cilit nuk po e zbulojmë për shkak se ishte minoren, në momentin e arrestimit ka mohuar implikimin në linjën e trafikut. Ai thotë se ka rënë në kurthin e rrjeteve sociale, ku i kanë bërë ofertë për të marrë pakot kundrejt pagesës, pa e ditur se çfarë kishte brenda tyre. Më kontaktuan nga aplikacioni telefonit Snapchat dhe më kërkuan të marrë 2 pako në Durrës, kundrejt pagesës në emër të Armir Cena dhe Ardit Brahaj. Këtë person nuk e njoh dhe nuk e mbaj mend se çfarë emri ka në Snapchat. Një alibi e cila duhet hetuar, duhet ndjekur a është e vërtet, a janë të gjitha lidhjet që të çojnë në këtë formë. Rrjetet sociale kanë dhënë ato ndikimet e tyre. Ndikimet do të thotë që ato kanë disa idhuj dhe mundohen të bëjnë si ata. Për shembull, në mënyrën se si ato ekspozohen për të përdorur drogën, në mënyrën se si ekspozohen për të ekspozuar drogën. Ajo që del në dëshmi është fakti se përmes kësaj metode trafiku ishte tentuar krijimi një linje të mirëfillt. Personi arrestuar pranoi se rreth 2 javë më parë kishte bërë të njëjtin veprim, duke ia dorëzuar pakot një personi në qendër të Tiranës, por pa e ditur çfarë kishte brenda. Pas qyrjes së telefonit, hetuesit zbuluan një person të dyshuar si bashkëpunëtor. Rreth 30 minuta pasi David Sheu ishte arrestuar, atij ishte ardhur një SMS në telefon nga një person i quajtur Mariglen Vata. Ai shprehte shqetësim se pse nuk i përgjigjej në telefon. Ndërkohë, një adresë Snapchat i dërgonte mesazhe duke e pyetur nëse i kishte lënë pakot. Nga qyrja e aparatit celular, në rubrikën foto, konstatohen fotot, datë 16/8/2022, ora 12:27, 880 pakoja e parë, 500.000 lek pakoja e parë, 700 euro pakoja e dytë, 285 lek pakoja e dytë. Mes të tjerash, hetuesit gjetën në telefonin e shtetasit Mariglen Vata edhe materiale video me boçe kanabisi, vazot të dyshimta, si dhe momente duke tymosur vetë kanabis. Këto komunikime dhe prova filmike u konsideruan të mjaftueshme nga grupi hetimor për ta vënë nën akuzën e trafikut të drogës së bashku me shtetasin e prangosur si marrës i pakove. Asnjë prej tyre nuk pranoi fajsin, por komunikime telefonike rënduan pozitat e tyre. Ata pretendojnë se janë mashtruar, një fenomen që në fakt është konstatuar masivisht në rrjetet sociale vitet e fundit. Është përdorimi i rrjeteve sociale si një mjet më i sigurt për mos lënë gjurmë dhe për të arritur të deportojnë te individ të cilët kanë mundësi të kryejnë këto veprime. Grupi hetimor nuk arriti dot të zbulojë porositësin e lëndës narkotike. Mendohet se porositësi është personi i cili kishte komunikime në Snapchat ditën e arrestimit të minorenit David Sheu. Interesant është fakti se adresa Snapchat me të cilën komunikonte mbante mbiemrin e njëjtë me të arrestuarin, Sheu 55. Ne kemi ngritur edhe raste të tjera të dyshuara, ku të gjitha rastet më pas janë kaluar për hetim të mëtejshëm organeve kompetente. Dhe këto raste mund të them që kanë pasur sukses edhe të mëtejshëm, të cilët janë bërë edhe publike më vonë.
Në 12 janar të vitit 2024, operatorët e terminalit doganor në Vor hasën në një pako të dyshimt që vinte përmes kanaleve postare nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kutia ishte një peshë prej 2.2 kilogramësh. Adresa dërguese ishte Christina Mills, numër 3150, Melrose Street, Spokane, në Washington. Nuk dihet nëse është prangosur dërguesi, por sipas rregullave postare, të dhënat e tij duhet jenë të sakta që pakoja të niset. Në rregullat e UPU-s, të gjithë dërguesit në momentin e dërgimit të objekteve postare duhet të dorëzojnë një mjet identifikimi dhe dërguesi është real në të gjithë objektet postare. Ndërsa marrësi nuk është ka mos përputhje të marrësit të objektit me emrin e shënuar mbi pako. Janë me dokumentat të cilët janë ose të dubluara, ose dokumentat të cilët janë marrë në mënyrë të pavullnetshme një personi dhe kthehen dhe bëhen dërgues. Sigurisht që korrupsioni ekziston në gjithë vendet e botës, nuk është një fenomen shqiptar. Sipas konventës së fundit të OPU-s, në tetor të 2024-s, edhe emri marrësit do jetë e detyrueshëm për të gjithë dërguesit të jetë i saktë dhe të validohet në sistemin e CDS-s. Adresa pris se rezultonte emri një vajze në Tiranë me inicialet DC, që mendohet se nuk ka asnjë lidhje me linjën e trafikut. Pas peshimit, rezultoi se në pako ndodheshin një sasi prej afro 1.7 kg kanabis. Një ditë më pas, në datën 13 janar, prokuroria urdhëroi ripaketimin e drogës për të realizuar dorëzimin e kontrolluar, një strategji për të arritur te prisit e drogës. Lënda narkotike u morë në dorëzim në pikën doganore nga punojësit e një poste private dhe u transportua drejt një prej pikave në rrugën dytësore Tiranë-Durrës. Në pikën postare u paraqit për tërheqjen e pakos një shtetas i quajtur Gledis Dikellari, 23 vjeç. Njëjtë si në rastet e tjera, ai përdori një taksi si mjet transporti. Oficerët e operacionales ndryen menjëherë sapo konstatuan që mori pakon në dorëzim. Pakoja dhe personi u bllokua nga ana e shërbimeve të policisë dhe rezultoi se gjatë intervistimit në disa mesazhe në telefonin që kishte me vete Gledis Dikellari, pakon do t'ia dorëzonte një personi moshë e re në afërsi të xhamisë te Kodra e Selitës Tiranë, të cilit i thërriste Çerri. Në telefonin e këtij shtetasi u konstatuan fotot e pasaportave të dy vajzave që në kanalet zyrtare postare ishin shënuar fiktivisht si pritse të pakove. Mendohet se shtetaset me inicialet DC dhe PI nuk kanë lidhje me trafikun. Shërbimet e policisë në Selit Tiranë u vendosën te vendi ku do të bëhej takimi mes Gledis Dikellarit dhe personit që i thërriste Çerri, ku do të dorëzonte pakon me lëndë narkotike. Rezultoi se aty ndodhe një djalë moshë e re, i cili kishte veshur xhup ngjyrë të zezë, me karakteristikat që tregoi Gledis Dikellari, i cili tha se ky ishte personi që do t'i dorëzonte pakon. Në momentet që do të bëjë dorëzimi, policia ndërhyri dhe vuri në pranga këtë person, që rezultoi minoren vetëm 16 vjeç. Ai ishte nxënës në vitin e parë në gjimnaz me inicialet SK. Për shkak të moshës, identitetin e tij nuk po e japim të plot. Ajo që bën përshtypje është përfshirja e minorenve në këtë rast të trafiku. Madje nga hulumtimi mbi dosjen e timore, bie në sy përgatitja e tyre procedurale, duke ndërtuar strategji mbrojtëse, një si profesionist të botës së errët. I mituri, por edhe personi tjetër, ka refuzuar të përgjigjet në momentet e para të ndalimit, me sa duket për të shmangur deklarime që mund t'i dëmtojnë në fazat e tjera të hetimit. Futen në lojë minorenët për shkak të ligjit, i cili ligji ka një lloj sjellje ndryshe për shkak të masës dënimit edhe masës së ndalimit ndaj tyre. Kryesisht gjejnë ata fëmijë të cilët kanë problematika në familjet e tyre. O kanë divorce, prindrit o kanë dhunë brenda familjes. Shoqëria shqiptare ka një tendencë rritje të krimeve të miturve. Është bërë dhe legjislacioni, ka dhe një kod për të miturit dhe legjislacioni ndryshuar se si do trajtohen të miturit. Fatkeqësisht ne nuk kemi as qendra rehabilitimi, nuk kemi as mundësi që të reintegrojmë të mitur të cilët mund të kenë kryer një vepër penale apo një kundërvajtje penale. Pas arrestimeve të kryera, shërbimet policore shkuan sërish në terminalin doganor, ku u vu në kërkim të një pakoje me mbishkrimin e vajzës me inicialet PL, që nuk ishte asnjë lidhje me trafikun. Kërkimet u bën pas zbulimit të fotos së saj të pasaportës tek telefoni i një prej të pandehurve.
Mbi kutinë postare gjendej mbishkrimi 2.18 kg, që tregonte peshën e materialeve në këtë pako postare me lënë të dyshuara narkotike kanabis sativa. Dyshimet rezultuan të sakta edhe për këtë ngarkesë. Pas hapjes së pakos, krahas sendeve të tjera, brenda saj ndodhe një sasi prej rreth 1.5 kg lëndë narkotike. Në total, në të dyja pakot ishin postuar nga Shtetet e Bashkuara drejt Shqipërisë rreth 3.2 kg kanabis përmes kësaj linje të zbuluar. Gjatë aksionit policor, minorenit 16 vjeçar ju sekuestruai një sasi prej 8.325 eurosh, një shumë mjaft e madhe parash për një adoleshent të asaj moshe. Ai punonte në një tabakino të familjes, por shumë e parave që ju gjetën ishte mjaft larg fitimeve të atij aktiviteti të vogël. Në dëshminë e dhënë, babai i minorenit deklaroi se nuk kishte asnjë dieni në aktivitetin për të cilin dyshoi djali. Djali i vogël është gjimnazist në vit të parë, në gjimnazin Besnik Sykja. Djali i vogël ndonjëherë pas shkolle ri në dyqan ndërsa punë tjetër nuk bën. Rreth orës 3 në dyqanin tonë të xhamia në Selit, pas që punojësit e policisë kishin ndaluar djalin e vogël. Nuk kam dieni nëse djali ka kryer apo kryen ndonjë veprimtari të jashtëligjshme. Në fund të veprimeve, prokuroria kërkoi në gjykat masën e sigurisë së arrestit me burg për 2 të arrestuarit. Këto episode trafiku që zbuluam nuk janë një rast i zakonshëm, por një kamban alarmi se si të miturit po përfshihen në krim masivisht. Madje një 16 vjeçar bëhet pjesë e një linje trafiku të mirëmenduar nga SBA në Shqipëri. Një linjë trafiku që mendon rritjen dhe adaptimin e të rinjve me metodat e grupeve të strukturuara kriminale që në veçli. Kemi bashkëpunim me Prokurorinë e Shtetit, Policinë e Shtetit, si dhe me gjykatën, ku të gjitha informacionet të cilat ne dyshojmë jo kalojmë atyre, një pjesë shumë e madhe e volumit të informacionit bëhet publike, përfundon me sukses dhe shumë të tjera të cilat hetohen më vonë ose janë edhe në hetim. Tentativat e trafikimit të lëndëve narkotike përmes rrugës postare shpesh i paraprin dërgesa test për të matur nivelin e inteligjencës së autoriteteve. Nëse dërgesa kalon me sukses, ajo mund të shndrohet në rrugë të mirëfillt. Ka edhe një arsye të dytë përse ndërmerren këto lloj dërgesash me risk të larë zbulimi. Edhe pse sasia e trafikuar është e vogël, vlera e drogës është tepër e lartë. Në dërgesat e zbuluara në Shqipëri, sasia e THC ka qenë tepër e lartë, ajo që përmban komponentin kryesor psikoaktiv. Në treg, 1 kilogram kanabis me nivel të lartë të THC-je shitet deri në 50.000 euro, pra në të njëjtat nivele me vlerën e kokainës me pakicë. Kjo është arsyeja përse trafikantët e ndërmarrin këtë rrezik për ngarkesat që sjellin nga SBA-ja, Britani e të tjerë. Lëvizja e drogës në vetë posës është e njohur në shumë vende të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, por edhe në vende të tjera të Amerikës Latine. Kryesisht janë përdorur edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Kanadaja, madje nga Kanadaja të paktën është të ka rezultuar që ajo drogë që ka ardhur në Shqipëri ka qenë në një nivel pastërtie absolute, rreth 91%. Në mars të vitit 2024, autoritetet zbuluan 2 raste të reja të trafikut të drogës përmes postës. Pavarësisht zbulimit të linjës përmes operacionit të muajit janar, duket se trafikantët nuk janë dorëzuar. Ata kanë shfrytzuar shpesh postat private, që kanë filtra më të lehtë kontrollesh. Besoj se është e padiskutueshme që postat private ose shërbimet postare private kanë tendencë më të madhe për të kaluar sende të palishme se sa posta publike. Për shkak të filtrit, për shkak të organizimit, për shkak të përgjegjësisë që mbajnë këta individ. Në 18 mars 2024, operatorët doganorë në Vor konstatuan një pako të dyshimt që vinte përmes shërbimit postar. Pakoja me peshë 1.6 kg u mor në dorëzim nga mjeti një poste private. Ajo vinte nga Atlanta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me adresë dërguese Steve Inglis, 2660 Strup Hill Road. Adresa pritse në Tiranë ishte rruga Todi Shkurti dhe shtetasi me inicialet e S. Rezultoi se pesha e kanabisit me THC të lartë ishte 985 gram. Grupi hetimor organizoi dorëzimin e kontrolluar duke monitoruar lëvizjet deri tek posta private
ku stacionuar shërbimet që prisnin të paraqitej Marsi. Një ditë më pas, në 19 Mars, pritësi Pakos telefonoi dhe i kërkoi postës private dorëzimin në zonën e institutit. Ka rezultuar se është afruar pranë furgonit të shërbimit postar një shtetas, i cili prezantohet si nipi i shtetasit ES, emri i pritësit në dokumentacionin postar. Në dokumentin që personi që u prezantua më pas me generalitetet Dario Sela filloi të kryente pagesën, policia gjyqësore ka ndërhyrë duke e kapur personin që u identifikua me generalitetet të sakta Ilir Sefa, datlindja 10/10/1996. Edhe në këtë rast, qëndrimi i pritësit të lëndës narkotike ishte identik me rastet e tjera. Ai deklaroi se nuk kishte asnjë lidhje me trafikun e drogës, por ishte porositur nga një person i lagjes për të marrë një pako me cigare elektronike. Po ashtu, personi kishte dërguar foto të kartës së identitetit të dërguesit të lëndës narkotike nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pak ditë pas atij operacioni, autoritetet finalizuan një tjetër operacion të ngjashëm, duke vënë pranë nga shtetasit Skënder Vata dhe Jurges Lusi. Skema ishte e njëjtë për erë. Ata deklaruan se nuk ishin lidhje me drogën, por ishin kontaktuar në rrjetet sociale. A janë rastet e zbuluara të trafikut, tregues të krijimit të linjave të reja përmes shërbimit postar, apo janë thjesht teste të dështuara të trafikantëve për rrugë të reja? Rastet e publikuara janë vetëm maja e icebergut. Veç aksioneve të bëra publike, janë me dhjetra raste tentativash që janë parandaluar nga kontrollet e imtësishme në qendrën e tranzitit të postës shqiptare. Në mjaft raste, shërbimi postar ka informuar policinë dhe prokurorinë, të cilat kanë bërë ndjekjen e çështjeve. Inside Story ka siguruar materiale ekskluzive të operacioneve të ndryshme, nga ku janë zbuluar tentativa deri për trafik armësh, para false dhe sende të tjera të jashtëligjshme. Në pamjet e siguruara, shfaqen momentet kur në shërbimin tranzit të postës shqiptare analizohet një lëndë dyshimt. Rezultati dhe të dhënat konkrete të dërgesës nuk mund të bëhen publike për shkaqe hetimore. Pajisja speciale që përdoret sot ka një vlerë nga disa dhjetra në qindra mijëra euro. Përpos skanimit të objekte dhe dyshimit, kemi mundësi dhe të detektojmë natyrën dhe llojin e objektit të dyshuar. Por le të shohim një test konkret që ne kemi realizuar me një pajisje të tillë për të kuptuar mbi rezultatet konkrete. Fluri nga një medikament që përdoret rëndom për qetësim dhimbjesh vendoset në panelin përkatës. Rezultati i lëndës aktive që del nga pajisja është i saktë. Në këtë mënyrë, i nënshtrohen skanimeve çdo lëndë që ndodhet në pako të dyshimta, për të cilat mund të ketë informacion nga Unioni Postar Universal. Posta shqiptare si pjesë e rrjetit të PUS, të gjitha informacionet për çdo nivel, çdo objekti postar, i shkëmben me homologët e tyre si edhe me doganat pritëse nëpërmjet një sistemi Customer Declaration System. Dhe informacionet paraprake mbërrin para se të mbërri objekti postar. Dhe të gjithë organet ligjzbatuese të vendit janë të informuar çfarë objekti mbërrin, natyrën dhe rrezikshmërinë e tij. Dhe më pas në nivelin e skanimit për secilin objekt ne kanalizojmë nëse ky rast duhet hetuar, t'i kalohet policisë shtetit ose të merret më tej dogana me të si do të vijojë. Nëse një pako e caktuar mund të konsiderohet problematike nga qarku i shkëmbimit të informacionit, atëherë ajo mund të mos niset pas refuzimit nga vendi pritës. Ne kemi ndjekur nga afër rutinën e kontrolleve në qendrën e tranzitit të postës shqiptare në Vorë, për të kuptuar filtrat për të cilat kalojnë ngarkesat. Çdo ditë, aty paraqiten furgona të postës që marrin pakot nga gjithë bota në aeroportin e Rinasit. Furgoni është i pajisur me GPS dhe kamera me rezolucion të lartë që monitorohen në kohë reale. Dera e karrocerisë së mjetit është evulosur me plumçe që nëse tentohet të hapet, ajo lë gjurmë. Pasi kanë kaluar skanerin në Rinas, ngarkesat në përthas kalojnë skanerin e parë pranë qendrës së tranzitit. Skaneri tjetër ku kalohen është në nivel pakoje, e më pas skaneri i fundit në nivel njësie. Posta shqiptare është i vetmi post në territorin e Shqipërisë, të cilët ka skaner
për çdo objekt postar dhe skaner në 4 nivele skanimi, ndërsa postat e tjera nuk kanë skaner fare. Përveç skaner në pika kufitare, në asnjë nga postat private nuk ka skaner të vendosur. Kryerja e një veprimtarie të palishme, të rrezikshme nëpërmjet postimeve të sende të palishme në këto shërbime është shumë e lartë dhe ka rrisë shumë të lartë te këto shërbime private. Pikërisht, këtu qëndron edhe shqetësimi kryesor sot. Nëse i referohemi rasteve publike, por edhe atyre nën hetim, ngarkesat e dyshimta tentohen të kalojnë përmes postave private. Në çdo rast, shërbimi universal postar i transporton ngarkesat përmes avionëve të udhëtarëve. Aty ngarkesat kalojnë në skanera në çdo tranzit. Ndërkohë, postat private përdorin asetet e tyre të transportit. Këtu një shqetësim të madh përbën shërbimi i postave private të palicencuara. Ato janë jashtë çdo monitorimi. Posta shqiptare, ndryshe nga të gjithë operatorët privat, lëviz nëpërmjet një rrjeti ndërkombëtar të linjave ndërkombëtare të fluturimit, si dhe i gjithë informacioni që shkëmbet si me linjat aerore, si me postat, është i kanalizuar në rrjetin ndërkombëtar të UPU-s, Universal Post Union. Të gjithë operatorët privat që operojnë në territorin e Shqipërisë, transporti kryhet nëpërmjet jo linjave ndërkombëtare, por linjave të tyre private ose linjave toksore të tyre. Në pikën postare të tranzitit, përpunimi i pakove bëhet 24 orë me turne. Në rutinën e punës, çdo operator që përpunon pakot e vogla është i monitoruar nga një kamerë e posaçme mbi tryezën e punës. Por këto masa sigurie nuk i kanë ndaluar përpjekjet e trafikantëve. Veç rasteve që ne zbuluam më sipër, janë me dhjetra çështje të cilat janë në hetim. Mundësia e depërtimit në objekte për të identifikuar sende të ndaluara, të dyshuara, ku ti mund të rihapesh, po themi, valiçen, dërgesën e tjerë, është e mundur. Por këtu kemi dy element. Mund të jetë elementi korrupsion, kur ti në një moment caktuar mund ta ulish, mund ta mos e skanosh një gjë që do ta bësh. E dyta është që ata përdorin disa lloj veshjesh janë antirreze. Për shembull, veshje alumini, letra alumini apo elemente të tjerë. Inside Story ka siguruar disa materiale që bëjnë fjalë për hetime të tjera konfidenciale për ngarkesa të jashtëligjshme apo të dyshimta. Tentativat për trafik droge janë vetëm maja e icebergut. Kjo që shihni është një pajisje dyshimt, e cila ka vënë në alarm strukturat e antiterrorit. Përthuajse 2 muaj pasi u bllokua në qendrën e tranzitit, pajisja ju nënshtrua verifikimeve nën dyshimet se ishte lëndë plasëse. Pikërisht, sulme terroriste përmes pakove postare përbëjnë sot shqetësimin kryesor. Pajisja në fjalë ishte vështirë të hapej, pasi ishte izoluar me rezinë. Në fund, rezultoi se ishte një bateri inovatore, krijim artizanal. Prodhuesi ishte një shtetas shqiptar që sipas dokumentit rezultonte se ishte edhe dërguesi i pajisjes. Ai e mbulonte me rezinë për të mbajtur sekret formulën e prodhimit nga konkurrentët e mundshëm. Prici i pajisjes ishte një shtetas me banim në qytetin Anduar në Spanjë. Hetimi u pushua, pasi rezultoi se pajisja nuk përbënte rrezik. Fokusi kryesor i postës shqiptare është në zbulimin e objekteve të ndaluara, kryesisht të drogarave dhe pjesëve të armëve të cilët futen në territorin e Shqipërisë. Duke qenë se posta shqiptare aderon në UPU prej disa vitesh, dhe të gjithë rrjeti i informacionit shkëmbet me institucione të tjera homologe. Posta është mundësia që nëpërmjet saj është më pak e mundur për të identifikuar dhe rreziku i kapjes personave dhe zbulimit grupeve bëhet gjithmonë më vështirë. Dhe kjo, kur ka pasur sukses në vendet e Bashkimit Evropian, ku presupozohet që kontrolli ndaj mjeteve apo të transportit, kryesisht posta, të jenë më të kujdesshme, sepse her pas here posta mund të përdoret edhe nga grupe terroriste. Fotoja që shihni i përket një armë zjarri automatike, të zbuluar nga skanerat në tentativë trafikimi përmes dërgesave postare. Pas sinjalizimit të policisë dhe prokurorisë, u arrit të identifikojë dhe arrestoi dërguesi. Në këto imazhe të tjera, sërish janë kapur nga skanera dylbi. Ato janë pajisje të njëjta me ato që përdoren me armët tip sniper. Pra këto pajisje që montohen në armët e përdorura për atentatet mafioze, shpesh tentohet të trafikohen përmes shërbimit postar. Në këto raste që ne po zbulojmë, janë njoftuar autoritetet që kanë nisur hetimet. Pas ndjekjes së dërgesës, autoritetet ranë në gjurmët e një grupi të fuqishëm të trafikimit të armëve.
Në prill të vitit 2021, u finalizua operacioni masiv i koduar kompleks. Plot 18 baza që shërbenin për magazinimin, ruajtjen dhe modifikimin e armëve u bllokuan. Policia sekuestroi një arsenal të madh armësh, të gatshme për të përdorur për krime mafioze. Në të njëjtën mënyrë, janë tentuar të trafikohen edhe armë të ftohta tip tik. Në fotot që shihni, janë thika të ndryshme të sekuestruara në kohë të ndryshme nga strukturat lizbatuese. Bllokimi i tyre është bërë pas sinjalizimeve në skanerat e qendrës tranzit të postës. Këto që shihni janë vetëm disa prej rasteve, pasi çështjet në hetim janë me dhjetra. Një tjetër rast i zbuluar është kalimi i pjesëve të një pistolete. Fotot që shihni janë fiksuar në momentet e sekuestrimit të pjesëve të armës. Shpeshherë, për arsye të ndryshme, tentohet të kalohen fshetas edhe sende që nuk bien në kundërshtim me ligjin. Në këto imazhe janë një palë këpucë krejt normale që dhan alarmin në sistemin e skanerave. Brenda këpucës ishte fshehur një telefon celular që u pikas nga skaneri. Disa gjëra të cilët janë të ndaluara dhe nuk mund t'i çojë në postat private ju mund ta bëni. Për shembull, celulari nuk mund të çohet në postën shtetërore. Për arsye të sigurie. Në postën private po mund ta bëni. Shkoni ke një emër postës, po dua ta them, të jeni sigurt të paguani edhe kuotën dhe celulari mund të shkojë. Grupet kriminale do përpiqen të fusin çdo mjet duke arritur dhe në mjetet të lishme për t'i përdorur për veprimtarinë e tyre të palishme në këtë rast. Në prill të vitit 2022, policia finalizoi një operacion antidrog të koduar Çinari. Në zonën e Krujës, u bllokua një ambient i përshtatur për kultivimin e kanabisit përmes llampave. Policia gjeti 700 mbim kanabis. 2 persona u arrestuan, ndërsa 2 të tjerë u shpallën në kërkim. Po ashtu u arrestuan edhe 2 punonjës të OSHE që kishin lejuar një lidhje të jashtëligjshme energjie, e cila furnizonte shtëpinë e barit. Ky operacion i rëndësishëm antidrog kishte si piknisje konstatimin e disa llampave të dyshimta në pikën tranzit të postës. Kjo që shihni ishte fotoja e llampave që ishte dërguar për grupin e kultivuesve përmes shërbimit postar. Ato nuk përbënin send të jashtëligjshëm, por vlerësimi i informacionit çoi në ndjekjen e personave pritës, që rezultuan kultivues droge. Në të njëjtën mënyrë, mendohet se janë sjell disa herë llampa. Me sendeve të ndryshme të dyshimta, skanerat e qendrës tranzit kanë arritur të zbulojnë edhe futjen e pajisjeve për monedhat virtuale Bitcoin. Kjo është një prej pajisjeve të bllokuara. Shqipëria ende nuk ka legjislacion për këto monedha, por ky aktivitet vijon prej vitesh me ferma prodhimi të jashtëligjshme. Dhe nga rastet e vjedhjes së energjisë elektrike, kuptohet që këtu prodhohet Bitcoin ose të bëhet ato fermat e famshme që përmenden të Bitcoinit. I kemi parë që çdo industri e tillë që ka konsumuar energji ka qenë gjithmonë me bashkëpunëtor nga OSHE-ja, nga punojës të policisë apo nga pushteti lokal, sepse është shumë e thjeshtë që ti duhet të këndollosh humbjet në rrjet. Në këtë foto shfaqet një shumë e madhe parash false. Pak ajo ishte transportuar përmes shërbimit postar edhe në këtë rast. Pas konstatimit nga skanerat, u njoftuan autoritetet që kanë nisur hetimet për rastin. Lidhur me këtë çështje, nuk mund të jepen të dhëna rreth dërguesit dhe pritësit, pasi përbën sekret hetimor. Dy dekada më parë, në dhjetor të vitit 2003, në zonën e Vorës do të zhvillojë një prej operacioneve më të bujshme antidrog për kohën. Në një autobus të linjës Tiranë-Athinë, u bllokuan plot 17 kg heroin. Një sasi e madhe me vlerë tepër të lartë, nëse i referohemi asaj kohe. Mbi të gjitha, operacioni zbuloi një metodë të re trafiku përmes linjave ndërkombëtare të autobusëve. Kjo formë konsiderohej inovatore pasi shpeshherë misioni përmbushej me duart e të tjerëve. Pra transportuesit, që në rastin konkret ishin shoferët, shpesh nuk ishin ndjeni për ngarkesën. Njëjtë siç ndodhte me transportin përmes postave. Ka pasur shumë raste kur mund mos ketë pasur dieni fare shoferi dhe shoferi është ngarkuar me përgjegjësi penale
për trafik ndërkombëtar në një kohë që mund të ishte çanta e dikujt tjetër krejtësisht, apo mund të kishte të bënte të ishte i përfshirë në këtë trafik pronari i agjencisë apo në raste të tjera dhe persona të tjerë. Droga vijonte atë që njihej si korridori lindori i heroinës. Lënda narkotike vinte nga Turqia në Shqipëri e më pas shpërndahej në vendet e Bashkimit Evropian. Gjatë operacionit të atërshëm, policia vuri në pranga 3 persona. Mes tyre ishte shoferi i linjës Tirana-Thin, si dhe djali i tij, i cili u lirua për mungesë provash. Në fakt, trafiku përmes autobusëve ishte bërë i zakonshëm, por ai operacion demaskoi fenomenin dhe rriti vigjilencën e autoriteteve. Ndër vite, janë me 10 raste të goditura, ku përdoren për trafik ndërkombëtar mjetet e transportit të udhëtarëve. Shpesh lënda narkotike shihet mes bagazheve, duke implikuar edhe persona që në fakt nuk kanë pasur asnjë dieni. Mund të jenë gjitha mundësit dhe do jetë shumë e vështirë dhe është shumë e vështirë dhe nga rastet të cilat ka pasur gjykata dosje dhe hetim, nuk arrin do të identifikoj kush është përgjegjësi i veprës penale, nga është burimi i ardhjes së kësaj lënde të trafikuar e cila është lëndë e palishme. Mbrëmjen e 29 prillit të vitit 2023, një autobus i linjës Kelly Travel u sinjalizua nga skaneri i portit të Durrësit me shenjë të kuqe. Mjeti me drejtues shtetasin Piro Rushi dhe pronar të kompanisë shtetasin Mikel Pici ishte destinacioni italian. Në pjesën e shënuar nga ana e skanerit me shenjën red, është kontrolluar duke i kushtuar rëndësi çdo elementi të dyshuar. Pas kontrollit u gjendën të fshehura 26 pako me peshë 13.7 kg, e dyshuar lëndë narkotike e llojit heroin. Pasi u vu në prangë së bashku me shoferin Rushi, pronari i kompanisë Mikel Pici mohoi të kishte dieni mbi vendosjen e lëndës narkotike në autobus. Nëse do të dasim një linjë, po themi të transportit, dhe nëse e marrim spontan, ai do ta ndërpres tek ajo linjë, po do të përdorë një linjë tjetër. Dhe ai mund vejë fajtor një shofer dhe kompania nuk di. Por ne duhet të shkojmë drejt hetimit për të parë a janë kompanitë këta që janë të organizuara. Ne pam në një rast të paktën që ishte një që e kishte, ishte pronari i linjës. Dhe desa ishte pronari i linjës, i cili u arrestua, tregon dhe një herë që janë linja të ngritura të investuara. Në rastin e zbulimit të heroinës, autobusin e kompanisë Kelly Travel, grupi hetimor stimuloi përgjimin ambiental të pronarit dhe shoferit. Ky i fundit, një punonjës me eksperiencë 30 vjeçare në këtë punë, ka mbajtur të njëjtën linjë si pronari në dëshmi. Ai ka deklaruar se autobusin e mori në Rogozhin dhe u nis së bashku me Mikel Picin drejt portit të Durrësit. Aty, me biletat e udhëtarëve, po merrej pronari i kompanisë. Por përgjimi ambiental mes tyre i ka nxjerr bllop. Teksa Pici i jep garanci punonjësit se ai do të dalë larg nga kjo histori. Ky i fundit e udhëzon të mos tregonte se autobusi ishte në fier. Se çfarë ke, mos e vrit mendje për këtë punë. Rriqet nuk e punë ti, në rregull, të dalë njëri se i ka mon, rriqet. Mos fol, po autobusi ka qenë në fier. Mos thuaj që ka qenë në fier autobusi. Këto përgjime u kryqëzuan edhe me kqyrjen e kamerave të sigurisë në qytetin e Fierit. Pikërisht, në Fier mendohet se është marrë lënda narkotike. Në ato zonë operojnë disa prej grupeve më të fuqishme me lidhje ndërkombëtare në trafikun e kokainës dhe heroinës. Në një prej sekuencave, autobusi është fiksuar duke kaluar pranë drejtorisë së policisë në Fier. Janë marrë dhe kqyrur pamjet filmike të qytetit të Fierit, nga të cilat ka rezultuar se mjeti me targa AB237DN ka hyrë në qytetin e Fierit në datën 26/4/2023, ora 17:46 dhe ka shkuar në drejtim të një servisi në rrugën e Patosit, ku ka ndërruar 2 gomat e para të autobusit dhe është kthyer përsëri në drejtim të qytetit të Fierit në orën 18:50 të datës 26/4/2023 përpara DVP Fier. Lënda narkotike ishte fshehur mbi gomat e prapme të mjetit. Autoritetet konstatuan ndërhyrje të dyshimta që në momentet e para të verifikimit pas marrjes së sinjalit të kuq. Gjatë kontrollit të autobusit në pjesën e prapme tek korridori midis sediljeve është konstatuar se kapakët mbi motor i kishin vidat e reja. Pasi janë hapur kapakët është konstatuar se ata kishin peshë të rëndë dhe u vurese nga pjesa e poshtme tek kapaku i parë kishte 8 pako në formë drejtkëndshit të mbështjella me qese plasmasi. Në fund prokuroria ngriti akuzë për të 2 persona dhe vënë në pranga për trafik droge.
Përmes linjave ndërkombëtare të autobusëve, trafikantët përpiqen të kalojnë jo vetëm lëndët narkotike, por edhe shumat e mëdha të parave që përfitohen nga trafiku. Vetëm në pak muaj, autoritetet kanë zbuluar disa raste të transportimit të vlerave të mëdha monetare të padeklaruara. Një prej rrugëve kryesore të kalimit të parave është pika e portit të Durrësit. Në disa raste, aty janë sekuestruar në autobusët e linjave drejt Italisë, shumë disa qindra mijëra euro. Pra, kanë sjellë lëndë narkotike me një linjë caktuar, më pas kanë transportuar para, një herë në shumë raste mund të jetë kapur ose në pak raste, rastet e tjera kanë kaluar. Kryesisht përdorin studentët, të cilët duke qenë për arsye që studiojnë jashtë dhe kanë nevojë për shkak të kostove të jetesës apo të pamundësive financiare, her pas here bëhen ata pjesë e transportit të vlerave monetare. Dhe që të lash duart për çdo trafikant është e thjeshtë të sjelli me një mjet tjetër i cili nuk është i veti, i cili nuk e identifikon dhe përgjegjësinë penale ta marrin persona të tjerë që nuk lidhen me këto grupe kriminale, por ata thjesht rrezikojnë të humbin mallin në këtë rast, por vetë nuk i gjen asgjë. Në 18 prill të vitit 2014, në pikën kufitare të Kakavijës, policia sekuestroi një sasi prej 12 kg lëndë narkotike kanabis sativa. Droga ishte fshehur në një ambient të përshtatur në autobusin e kompanisë Mario Endadi SHPK, në pronësi të shtetasit Bejot Revaj nga Vlora. Ky udhtim ishte i pari për këtë kompani me destinacion Greqinë. Më herët, kompania operonte në linjat e udhëtarëve drejt Italisë. Bashkë me pronarin e kompanisë, u arrestuan edhe shoferët Arian Balloma dhe Sotiraj Sholla. Lënda narkotike u sekuestruan në autobusin me targa AA 017CE. Interesant është fakti se autobusi, nga 2 katësh, ishte modifikuar në 1 katësh pas një aksidenti. Lënda narkotike është fshehur në një vend bagazhi përshtatur ekstra, i modifikuar pas karambolimit të autobusit e kamufluar me një stop sinjal për hapjen e të cilit nevojitishin mjete të posaçme si kaçavid dhe dorez dere. 3 personat e arrestuar mohuan të kishin ndjeni për vendosjen e lëndës narkotike. Por hetuesit konkluduan se modifikimi i kamufluar i bagazhit ishte në dijenin e plotë të pronarit të kompanisë dhe 2 shoferëve. Asnjë person tjetër nuk mund të fshite drogën atë hapësirë. Nga deklarimet e 3 të pandehurve, të cilët janë në përputhje të plotë me njëra tjetrën, jepet e dhëna se të pandehurit Sotiraj e Arian, që do të drejtonin mjetin në udhëtimin e datës së ngjarjes 18 prill 2014 në Greqi, ishin në dijeni të atij bagazhi, që ishte i kamufluar me një sinjal kur morën autobusin në Vlorë tek agjencia e të pandehurit Bejot. Në dosjen e timore, analizohet itinerari i autobusit dhe 3 të pandehurve para nisjes drejt Kakavijës. Theksohet se ata kanë qenë të shoqëruar së bashku gjatë gjithë kohës, duke e konsideruar të dhënë të rëndësishme për t'i fajsuar për trafikimin e drogës. Prokuroria simuloi përgjimin ambiental të personave të pandehur. Asnjëri prej tyre nuk foli, as për sekuestrimin e lëndës narkotike nga policia e as një fjalë tjetër. Gjë që sipas vlerësimit të kësaj gjykate nuk është rastësore, por krijon dyshime se ka një marrëveshje e bashkëpunim mes tyre. Ajo që bie në sy në dosjen e timore është fakti se për kompaninë në fjalë kishte patur informacione mbi aktivitetin e trafikut të drogës. Përgjimet e një telefonate të pronarit të kompanisë zbulonin krijimin e një linje të mirëfill trafiku. Linjë që ka zbuluar edhe kompanitë të tjera udhëtarësh. Aktivitet që ngre dyshime edhe për dekonspirim nga policët. E mban mend atë shokun që më foli mua me xhip të bardh? Ai shoku ka punuar atje në Kakavi, ka qenë polic. Tani më tha muaj, autobusi është i skeduar, më tha. Dëgjonore, kudo që të vej do të rripet komplet, më tha. Ne e kemi rriepur vetë, më tha. Erdhi informacioni nga andej. Me qa e ke nisur ti një herë atë? Këtu zbulohet se këmbgulja e policisë për hapjen e bagazhit të improvizuar nuk ka qenë rastësore. Në fund ish gjykata e krimeve të rënda i dënoi për trafik droge 3 personat e arrestuar. Në një pjesë të madhe të rasteve, kur trafiku kryhet përmes autobusëve, shpesh shoferët apo pronarët e kompanive nuk kanë asnjë dieni. Madje ata mund të bien viktima duke u akuzuar padrejtisht. Kjo metodë trafiku konsiderohet e përshtatshme nga grupet kriminale, pasi arrin të çojnë valixhet në bagazhet e autobusëve përmes personave të tretë. Edhe nëse droga kapet, poseduesit e vërtet nuk zbulohen. Një rast i tillë është edhe ai sekuestrimi të një sasie prej 1.7 kg kanabis
në një operacion policor në Kakavi në 16 prill 2016. Lënda narkotike ishte fshehur në 24 pako në autobusin e një kompanie private. Valigja me lëndë narkotike, e cila ishte vendosur në bagazh, nuk i përkiste asnjërit prej udhëtarëve. Këtë valigje, shoferi i autobusit e kishte marrë nga shoferi i furgonit që kishte sjell pasagjer në Levan të Fierit, shtetasi Gazmir Tana. Shoferi i autobusit i kishte bërë një kontroll kësaj valigjeje dhe kur kishte parë se në një xhep të jashtëm të saj kishte edhe një fotokopje kartë identitetit të një personi, si dhe një numër telefoni celular, e kishte marrë valigjen dhe e kishte futur në bagazh të autobusit. Shoferi i autobusit deklaroi mes të tjerash se shtetasi Gazmir Tana i kishte konfirmuar se valigjja ishte kontrolluar. Ai duhet të telefononte në numrin e shënuar në letër kur të arrinte në Greqi. Në fakt, fotokopja e kartës duket se ka qenë thjesht karemi për të futur në kurth shoferin. Personi nuk ka qenë pritës i vërtet. Njëjësisht veproi me dërgesat përmes postës. Valigjja e drogës ishte kaluar në disa duar. Gazmir Tana e kishte marrë atë në zyrat e një agjencie në Vlorë nga shtetasi Almeraldo Matuka. Në mëngjesin e kësaj dite, i dyshuari i identifikuar si Andrea Canaj kishte sjell në agjenci të shtetasit Ruhi Matukës në Vlorë çantën valigje dhe i kishte kërkuar personit të dyshuar, Almeraldo Matukës, t'ia niste me autobusin e linjës për në Selanik të Greqis. Almeraldo, pa e kontrolluar valigjen, ja kishte dhënë shoferit të furgonit që e dërgonte pasagjerët nga Vlora për në Levan të Fierit, ku dhe hipnin në autobusin e linjës për në Greqi. Është detyrë e agjencisë të bëjë një kontroll minimalisht formal për të parë nëse vlen, përputhet, ka disa element. Lidhen dy individ se kush po e merr dhe kush kush po e sjell dhe kush do ta marrë. Pra të gjitha këto element duhet të kryen ose duhet të rregullohen më saktë me ligj për të dalë te përgjegjësia. Pavarësisht kërkesës së prokurorit për të izoluar në burg shtetasit Almeraldo Matuka dhe Gazmir Tana, gjykata i konsideroi të pamjaftueshme provat. Në këtë rast, mendohet se trafikantët kanë shfrytzuar neglizhencën në kontrollin e valigjes nga agjencia dhe shoferët. Në këtë gjendje e fans të hetimit nuk mund të citojnë ndonjë provë konkrete e cila implikon personin nën hetim, Almeraldo Matuka, në lidhje me veprën për të cilën dyshohet. Duhet kishte një kontroll që në momentin e marrjes së kësaj çante për të identifikuar përgjegjësinë. Nuk janë përdorur skanera nga agjencitë e udhëtimit, nuk janë përdorur mjete të tjera kontrolli dhe nuk janë shoqëruar me individ të cilët udhëtojnë bashkë me çantën në këto raste për të identifikuar përgjegjësinë. Ai u hetua në gjendje të lirë, njëjtë si shtetasi tjetër, shoferi Gazmir Tana, për të cilin u cituan të njëjtat rrethana. Në fund, procedimi ndaj tyre u pushua. Ky rast shërben për të kuptuar edhe një metodë mjaft të përhapur trafikimi, që shpesh fut në kurth persona të pafajshëm. Sofistikimi i grupeve të trafikantëve kërkon sofistikimin e timeve të strukturave ligjzbatuese.